Haide, haide, mare, mare, sau bosa, hoti. Ana, să te gândești, stau pun să te zici. Den, tișca, den. Nade. Nade. Șime. Și că-i pasca la zor, coleg. Ia, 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 ia. Silip, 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 silip. Gjomin. Pidita? Unë gjatë jetër, a e lullë. Keni shku shumë shpejt, edhe të shku ju shpejt, ke të mashkel kolegën atje. A mërë vesh, prandej pasën dënimi. Kolegë nuk të kanë fajone që e ki kolegën trullan e të trullan, ljudna, kolegën mështë shumë i verifikushëm. Me trajnimet e Steve Bennettit. Hajde urdhënosh a kime tha. Jo bre kolegë, farë një shinor Allah hile. Ledzo atje, sa ka shkue? 90, 100. Jo, bre, o kolegë, me shku 70 me kitë kjerë. Na le pak, me le pak. Ju lutem dokumentat. Tani pasaj bisedojmë. S'ko problem, heq. Oj, gru, a ki dokumentat e? Jo, s'u ke marrë, se ti s'ke marrë. Qy s'ke marrë? Hej, shok, shok, si pas nenit tahtisari, 13 thy për 74, 1 thy për 10, e su, nuk gudzen mira botës femnore, pa më thasë. Kjo është gruja jemë, mas pare, edhe as nuk është e atisarit, as në kërkëna, edhe bëj qka dush me ta, a i bishu plo, e rihi, e qesha të, a qa bëj problemi jemë është. Mirë, tash na du t'ashtë i qojmë, dy denimet. Pason që se keni dokumentin edhe që keni gro shpejt. Nuk është e vërtet, kolegë, se as veç 70, në kofë konë për mi, 70 veç 1 km, unë kërën të epe, se këtina mi gro 70 km, rafsh po të bëjbe këtë rotat i s'ka përderdhen. Po ha? Po për shak krejt, pa në mi gro 80, këtina 80 mi gro me dyrë, me tavan, me krejt që aki botë kabriolet kërë. Po. 90, me qugë 90 kjerën tem, o kolegë, që gjopë të thëmë, që që të grunë teme, qërë, qërë mirë, qërë mirë, qërë a veç me se rrasë, se rrasë unë me arraket, për qatë ushe, e, 90 mi grohë këtina, kjo gruja veç kënë të kësuj, dhe veç që që e kësen. Që që e kësen? Pa shakret, po. Mi grohë 90? Po. Dridhët? Dridhët që qekin që mos vetë. Mirë, a ka mundësi sa për 70, që është duket, për shemë kurir 70, që është dridhë, a bënë vismu bindonë, a ka mundësi? A mërë që është dridhë? Kole, ma se rrasë mund të ka. Mirë. Okej, atëherë, për mu vërtetu saksisht, a ka mundësi i shuqe të me dole atje, kolega i jam e ka instrumentin atje, edhe këshyrën për dhe përsa o dridhë kjo shuqe të, a për 100, 200, instrumenti kanë tërë, a ka mundësi? Hajde, dilë me qëtë. Hasan, ama? Që e shok, dilë, urdo, po, hajde këshyrë, me le shuqe, urdo në rikë, ha? Ashtu, vetëm pak, se kjo punë shumë letë është për mu vërtetue. Qërë e shok. Tash na e vërtetujmë, pede qësh po dridhet, sa po dridhet, që thati 70, 80, 90, të këshyrim qësh pibin haletet kerit, e qësh po dridhet gëje jute. U bom. Kolegë, a je gati po? Urna, ka mundësi, shoqës tonë mi të reguhe, po shkojna të këshyrim. Po, po, po. Hajde. Pro, ajtë që këta. Hajde, fillojnë, a? Aha. Ka e pasha zëtën. Ku, na iku. Koleg, na nuk e denum. E bërë shabë, bërë fitove. Qa fitove? E po një dridhë nuk në që. Ohoho. Ki i marak i dridhëna? Au. Një me? Au. Ka të i thë? Ta shumë një të ka zëtë ty që është dridhë është i mu. Hajde dridhë ta. Hajde. Dridhë. Të një farë bolje, po letë. E normal të bësë 50 këto, edhe kishë po bërë një kolegë.